t'jem të bashkuar me njëri tjetërin, për njëri tjetërin, t'jem në bashkë. Po qohet diva, që div shka? Kështu një shoqet që ka rritë nana. Unë Syla, i biri Blerinës. Edhe shkrimin e ka hot tipi. Aj, më qika me budalica që shikone nuk i këshim pa di. Kena mja fajt një shopping më e dhe më e dhej të këtë zatek në të këtau. Shombe ti kështë nga o dizgin atë kjo nëske jo të këtë. Gjitë boj be a që baba zërë që shoha koni shkrujt me mduke. E bebja ka boni ka kalec të vogël ka bon. Si tja bojmë? O po baja gjitë, po ti nale ujim pak e këtë. Stërës jetë u malë shu! O, Nasir, lishoja komët se, ja ke kap komët këtë që ke kap. Ku, që shko ka i... Si mi po zxarë dhe vjetë...